shortës. E kem bajtur shumë private lidhjen. Dhe kur je martuar, ishte një surprizë. Është strategjik jo e jotja që mos bëhet shumë publike nga jeta private? Në fakt, edhe nusja, Erbira, nuk ka shumë qef me u ekspozu rrjetet sociale. Sa më mrena që e mon, qash më rahat je. O fjalla lidhjen, jo gruin. Sa më dhe më thonë që nuk e përhap shumë në rrjetet sociale ndryshme, se më pëtom, jo gjithë kujtë të dënë të mirën. Fjallë, mas fjallë, a e pi fjallëve vinë, kalla ka dalë të gjithë trashët, zolumit i kurë edhe. Po, kom qef ato që ka janë, përrathojnë edhe private, që është e private. Private janë të mijat. Publiku prej meje kërkon kongë. Publiku prej meje... Por ju intereson jeta private artistëve. Këtë nuk mund ta mohojnë. Edhe mu më kishë interesu dikujnë ashtë që e njëf edhe që e du si këngëtar. Po, pak rëndësi kishë pas kone konuse, e konë se ko. Nëse e kësha dosht për ato që e du. Plot ko njerë që unë për shemulli du i respektoj e i qëmoj, po kur së manin kone ko gru. Apo këptom, kështu që si do që tjetë e di që i intereson, so gjatë, si në moment që i pak ftyrë publike, i shohë, bitë, sështë do qoftë, po unë nuk mundohë në amukonë, dhe më thonë gjithmonë në temë aktuale me qitë fotografi, ose më bëtë diçka që mu debatu. Si do qoftë, dasë më ndodhi, fotografi dollën, si e përjetoj Ermira? Fotografia e por është fejes. Fejesën e këna bo me 1 mars, mërtesën me 5 mars, dhe më thonë i 4 ditë, jenë ku në pytje. Pas 4 ditën, shpet. Në regull, qa është ki drejt me mëndu, ma shumë, s'ki nevoj me zgodë, qa me zgodë me vjetë. Kështë që, e fotografit jenë bo pak ma vonë, fakt. E fotografia e para është me 1 mars, këto jenë ma vonë, edhe jenë prej, e para është prej krenarit, këto tri atë jenë prej Norikut, Norikukën. Norikën e kom shok të parve të Prishtinë, në thëmë prej 94-95, që që, e po, këto jenë të Norikut dasmës, a jetë krenarit, krenar Halimit, shokët e familjarit të në Preshevës. Po thëmë, këto jenë qashtje private, për në me, s'kom pas që e kur një jetë më komentu për gjana familjarit. Si të qëfë, nuk ke mundur të imbash në bjullur, kanë dalë fotografit. Jo, jo, unë ju vetë i kom, s'kanë dalë, unë ju vetë i kom cilë. Si e ka përjetuar dhe si po e përjeton Ermira? Faktin që... Ta që është në regun, fillim në ashtë jo, Ermira, unë e përshëf djallin e këmohonit dhe shetita pak e cita në sheshtë, po ka qef me ecë, edhe e thyrshin tash do trije, do djeme, do qika, edhe në guerill, e vdhe përshin kjo kësajke, tash kësë dhe kepë si qysh me njofin, a vdhen se faktikisht është edhe i vogël, halon me fonë nuk din. Po, kësajke është tash, halon nuk e din kush është, halon nuk e din që e njojnë edhe e dojnë. A po këtan, kështë që kër e ki një mosh, ku vjen gradualisht njëri di me menagju, po më tarë për me njerë, ka mundësia më të qupesh. Ka pasu ndo një keq kuptim, Ermira, në të faktin se je i famshëm? Jo, faktik është mus të famshëm, pa famshëm që shtu më ka njofë, ta po këtëm, nuk është që shumë gjatë...